Mi mroma, më falni, që është pasvort i wifi-s? Mi mroma, duesh me bleni pije mas pari. Apo ha? A bë një kafe, macchiato. Por që shio ja kafen. Shumë falem dirit, apo më kalzani ta që është ke pasvort i wifi-s? Pasvort të është duesh me bleni pije mas pari. Kret me të vogla shkuj. Aha, ma keni ngullu.